Përshëndetje shikues të nderuar të televizionit Malsheva, mirë se erdhni në emisionin e radhës, në emisionin Pult. Një ndër figurat më emblematike në historinë shqiptare, padyshim që është edhe figura Kajtas Ramadanit, figurë të cila jo rastësisht lindi në një familje të atribuar dhe primuese në urtësinë popullore nga rrethina e Llapushës, në Llapush pikërisht në fshatin Kiev. Për të diskutuar lidhur me figurën e Kajtas Ramadanit, sonte kemi ftuar Nipin e Dij, Ramadan Goshin, po ashtu edhe bashkëpunëtorin tuaj Cendesku. Përshëndetje zoti Goshi, mirë se erdhët në emisionin tonë. Përshëndetje zoti. Mirë se u gjetëm. Përshëndetje, faleminderit. Faleminderit. Urime për emisionin, për televizionin që s'kam qenë asnjëherë veç. Faleminderit. Zoti Goshi, i takoni një familje emblematike, një familje të cilën ka dhënë në dekadat e tëra. Një familje që identifikohet me urtësinë, me krenarinë, me dijen në tre vendonë. Është figura e Kajtas Ramadanit, ju jeni nipi i Kajtasit. A kishim mundur pak për fillim, më në tregu cila është familja e Kajtas Ramadanit? Une kronologjin e familjes për jap Kajtas Ramadani është i bi Ramadan Shabanit. Ramadan Shabani figurat i dihet. Ramadan Shabani kalon dy dje, Kajtas në Sadrin. Ramadan Shabani ka vdek 1931. Do të thotë, masanej një kohë gjatë, kanë pleshnu, për pleshni s'pa hive që adje për i përmeni. Lirisht. Ramadan Shabani i ka pas 4 vlazë në tjerë. Bajram Shabani, o konë Binak me Ramadanin, o konën Aslan Shabani, Zëqir Shabani o Tafil Shabani. Do të thotë, që kjo është ajo korniza e familjes. Janë djem e Shaban Kajtazit parë. Si familje, ka vepru ma shumë kontributi i familjes tërë ka qenë pajtimi. Kanë pajtu gjaqe nga tresa në tana kohënat. Po mënoj tana gjeneratat e dalimi tashtë të Kajtazi është veprimtaria Kajtazi lidhët një rejtim pak ma nëryshe. Pse Kajtazi i bashkohet të grupit me Halim Spahiv edhe vazhdojnë vërpintarin politike të kohës kur kanë jetu ata, me Halimin dhe me qatë grupin. Halim Spahiv ka qenë kryetar për rejtën e Prizrenit, Halimi. Kajtaz Ramadani ka qenë kryetarin dëshes për rejtën e Rahovecit. Edhe herë në fundit, kërë kanë majtë mledhen të që të Sheh Medinit, Kajtas Ramadani e ka udhej qatë mledhen të që, e prej atyhit ka fillu të në shënjit pak më nëryshë, për këta, për Halim Spahir, Kajtas Ramadani të që jenë gjikur, jenë dënu. Qëko më rëllës, cila ka qenë jeta e Kajtas Ramadanit? Cila ka qenë veprimtaria ati? Veprimtaria Kajtas Ramadanit ka qenë udhëhec komunal në Kiev, në dy mandate, udhëhec komunal në Kiev, komunës Kiev, kryetari komunës Kiev, edhe ka qenë kryetari rrethit Rahovecit, në vitët e mënerët luftës. Në të lufta u zhvilluaj ka qenë kryetari rrethit Rahovec, që është të dhamat. Kajtas Ramadani, krejtë veprimtarin e vetë ja ka kushtu levizjes kontare, qeshtjes kontare, partia po që shqitoj, levizje ndëshes. Po, ndëshes ka qenë, bashkë me gjithë qatë grupin që ka vepru, Kajtas Ramadani, derin në përfondim tjetës. Zoti Desku, cilë ka qenë rrethonat politike, historike, të asaj kohët e cilën ka vepruar Kajtas Ramadani? Po shkojmë edhe pak ma herët në gjeneratat e me parshme, Dani i përmendi disa raste, disa figura, po historikisht rrëth 200 vite kjo familje ka dhënë kontribut për qeshtin kombëtare. Ashtë i njohur rasti i Shaba Kajtazit, që ka marrë pjesë në luftën e Dibrës 1844,
që në luftë ka udhëheqë Cenleka kundër Hajdin Pashës, atërë në perandërin në Osmane, që luftë që është fitu nga Shqiptarët. Mandej e ka morë pjesën edhe ka qenë ushtar i lidhjes Prizrenit, është fjala për Shaba Kajtazin, sidomos në mbrojtjet e Malit Zi, Plau, Busi, Ulqin, më thonë lufta e lidhjes Prizrenit prej 1878 deri 81. Mandej ka morë pjesë në kuvendin e PES, që ka qenë organizuar prej Agjizekës, një janar vitit 1889, në rrët 1899. Kështu që si babë, më thane, i Ramadanit, Shaban Kajtazi ka këtë biografi. Tash, Ramadani është një figurë ma e ndritura e familjes të Ajrasarve, Ramadan Shabani. Edhe ma e njohuri në familjen e tyre dhe në gjithë kombin shqiptar. Ai ka pasë dhunë ti për i Zotit, me pas një mendje shumë të ndritur, ka qenë trim, ka qenë pajtimtar, ka qenë i dishëm, edhe në një kohë ai ka qenë kryeplak i Kosovës. Ka pas shumë pleç, po kryeplak i Kosovës. Tash në atë pjesëmarrjen e tij në çdo kuvend ai ka qenë kryesori. Po ai ka qenë edhe më thonë edhe në angazhim edhe në lufta të ndryshme. Ramadan Shabani ka marrë pjesë në kryengritjet e para pavarësisë Shqipërisë 10-12, ka marrë pjesë në kuvendin Junikut 1910, në kuvendin Junikut 12 me 21 edhe 25 maj, ka marrë pjesë të verat e Lukës 1910. Ashtë pjesë marrës i gjitha këtyre organizimeve, deri në kryengritjen e Lapushës me 1919, ku ka marrë pjesë bashku me Sadik Ramën e Gjurgjevikut, me Azimbejten. Këtë këngritje e ka organizu Komiteti Mbrojtja Kombëtare e Kosovës në Shkodër, që është themelu me 1 maj 1918 nga profesori, advokati i klasit parë Kadri Prishtina. Kështu që Ramadan Shabani është një figurë gjithë këmëtare, po njëkosisht nga frymëzimi i babes ti, i gjyshit, i familjes tyra, del patrioti i madhë Kajtaz Ramadanit, djali Ramadan Shabanit, i cili nuk përkullet, nuk dërzohet, por e flijohet për atë dhes bashku me grupin e ti, që e do të bisedoj ma vanë. E gjithë këtë që përmendet, dhe më thonë, ishte një artikulim i brezave të më hershëm, edhe pastaj arritet pika më lartë me figurën e Kajtaz Ramadanit. Po, më thone, Kajtazi ka qenë i bindur edhe ka jetu, e ka punu, e ka luftu për bashkim e Shqipnin, për bashkim këmëtarë. Ajo ka qenë qeshtja primare e Kajtazit edhe e gjeneratës ti gjatë luftës e dytë botërore. Zoti Goshi, cilat janë burimet e juja, sepse ju i keni burimet e para si familje, keni ndëgjuar, keni mësuar nga brezat e juj, nga prendet e juj, familja, për personalitetin e Kajtaz Ramadanit, cili ishte karakteri ti, cili ishte figura ti, formimi ti, sepse e shumë qysh në moshën 21 vjeqare, po dhe heqë komunën e Kievës. Kajtaz Ramadani, me veprimtarin e vetë, si diri një patriotit ma, Ramadan Shabani, kur nuk e ka nalë veprimtarin e vetë, politike, patriotike, deri në rastën e fundit të gjykimit, tina që është majtë në Prishtinë. Gjykimi i Kajtaz Ramadanit edhe i grupit Halim Thahirët ka zgjatë 3 ditë në Prishtinë, me autoparlanta, për herë të parë është gjyku që i grupit. Në atë gjykim s'ka në lëmë mrena, kërkur s'ka një mrena në gjykim, për mes autoparlanta dhe e kanë transmitu gjykimin.
e grupit Halim Spahiut, edhe familja jonë, Latifi ka shku, djali tina, baba, Shabani, Sadiki, krejt që ta familjarë të unë kanë marë pjesë, po jonë proces gjyqësor, po kanë marë pjesë jashtë procesin gjyqësor, vetëm me ndëgju gjykimin e kajtasit. Njëri fiksum, një rast për ceki që e kam ndëgju prej lezë vetarë, kanë shku në Tafil Hoxhën, pas ka qu Fadil Hoxhë atërë, thotë kajtas të që mardhen me qëllim, drejt për drejti, me thonë tërhiqë për që asaj akuzës e është eronë. Thotë Tafil, thotë, une nuk tërhiqë nga prej asaj akuzës e edive për imtarin time, punën time, deri, qka këmë ma, deri tash në këtë gjikim, është tërhiqë prej kësaj akta akuzi, dhe tëtë ka vepru e ka punu krejt kohën njërë të prejme, njërë të fiksume, ndrejtim e vetë politikë e patriotikë, kajtas Ramadan. Që ka është po flasë për... Që farë më ndani, si ka rritur besimin, popularitetin, në mos, sepse ka gëzu një respekt të jash zakënshëm në rreth ku ka vepru, po ashtu më të bashkë veprimtorit, dhe bashk mendimtarët të cilët i ka pasur. Tash, cenje ka të pjesën historike, pej Marie Shlaku të aty në grupë që ka vepru, kajta Ramadani me ta, por rrethi e njef me punën e ti, me angazhimin e ti, politikë dhe patriotikë, kajta Ramadani o konë kryesisht i drejtu për bashkimin e trojëve shqiptarë. Veprimtaria tina bashkë me grupin e vetë edhe me qëta patriot e kohë që ka vepruaj. Zëti Disko, se arriti, zëti Kajtas Ramadani, të jetë një dhe figurat censurë të asaj kohë, të ketë bashkë veprimtar figurat kyqët të kumbët shqiptarë, po ashtu edhe veprimtaria tina e gjatë e bënd që dhejtë lufta dytë botërore, tjetë një ndërë personalitetet e kohës. Po, thashun e ishte i frimzum prej babes e gjyshit e familjes ti patriotike, por ishte edhe qëndrushmeria e ti, gadishmeria e ti me u fliju për atë dhe ajo ndodhi. Shumë personalitet e kanë vlerësu lartë edhe e kanë qmu qëndrimin e ti, për i përmeni disa raste kër emnohet kryetar në Kjev me dekret të Lazagushit, i cili Lazagushit ka qenë me prejardhe dhe prej Malisheve, ka qenë zëvendës kryeministri Mustafa Krujës në Tiran, edhe minister për punë botore. Dhe me thame, në rastit ashtë ndodhë në Tiran, i Lazagushit vritet nga komunistët, në të torë 43-ën, edhe atë ditë Marie Shlaku qëllon aty në Tiran, edhe e strehon kajtazin, se ka qenë edhe kjullat ditë Tiran, edhe e shpeton. Marie Shlaku i ka në ditarin e saj, thot e shpetova kajtaz Ramadanin nga, dhënë, ja shpetova jetin nga forcat komuniste. Në thënë se Maria Shlaku ka qenë sekretare i Lazagushit, ma vonë sekretare i Gjafirdeves. Edhe rasti tjetër kur e përmenë edhe qëmonë shumë Uksadiku, që ka qenë të një proces tjetër i denumë me vdekje me një grup tjetër 27-ën, edhe e përmenë të të në i kam njoftë grupin e Prizrenit, e Travecit, e Ndërta dhe Kajtaz Ramadanin, Kadriminushin e tjertë, edhe i kam bashkëpunu me ta. Një rast tjetër që e përmenë shumë interesant është Saiti Ilaz Bajraktarit, kur ka qenë i denumë edhe i për disa vite, edhe të të mburë Prishtinës takova Ibrahimin e Banu Sadlarit, në mburë, edhe Kajtaz Ramadanin, Kajtaz i ka qenë i denumë në atë kohë me vdekje, por nuk kja kishë frigin vdekjes,
nuk u përkulki, nuk u dorëzojki, edhe ata të të ndihmun mu me bo një ankes për mja zbrit dënimin që e ka pas. Tonë, jënë qëto raste që njës e kanë vlerësu dhe kanë pas kontakt edhe në momentet ma kritike të kajtasit. Për ndryshe, cilat kanë qenë veprimet konkrete, të cilat i ka... Veprimet konkrete kanë qenë për shembull, kur ka qenë kryetarë në Kjev, gjatë asaj periude, kanë shku shumë vullnetarë nga Lapusha dhe Kjeva, kjo zonë, edhe kryetarët e komunave kanë organizu vullnetarë për me shku në mbrojtje kufirit Shqipërisë etnike në Rëzhaj, në Pazar të Ri, me mbrojtë shqiptarët edhe në Smilan që etnik të serbë me hynë këtë pjesë. Më thonë, e ka kry një mision kombëtar për mbrojtje të kufirit edhe të shqiptarëve. Pastaj, më thonë, kur ndrohen qeverit në Tiran, ndrohen edhe kryetarët e komunave. Më thonë, kur vjen kryeminist Recep Mitrovica, në pjesën e kur hynë Gjermant, këtu kapitulimi i Italisë, mandej Gjermant vendosin e qeverit tjetër, edhe vendosin kryetarë tjerë mandej në Kjeve dhe në komunat tjera, në rrëth e tjera. Po, aje tash vazhdojnë punën me ndeshen. Se bas ti vjen, në thonë, Alush Smajli kryetarë në Kjeve, po tash aje vazhdojnë punën me grup tjetër, me grup Talim Spahis për me formu, me organizu e ndeshen. Se ndeshen ka qenë edhe maherët e formune me përmes misionit e ushtarak anglez, britanik, ata i kanë përkra formimin e ndeshes përmes e Jubinakut e Selman Rizës, një rrëth Gjakove që është formu, mandej është zgjeru ma shumë. A në Prizren ka qenë kryesori, dhe me thane, Alim Spahiu, mandej Tahir Deda, Mullah Maliqi i Luzhnicës, i cili ka qenë i autorizu Mullah Maliqi për me formu në Ravec edhe në Suarek komitet i ndëshesi, kanë thonë, po rrethit Ravecit ashtë. Edhe Suarekës ka qenë Qamil Jemini, këtu në rrethit Ravecit ka qenë kryesori, ka qenë Kajtas Ramadani, mandej ka qenë Rifat Krasnici i Mamushës, ka qenë Shehë Mujedini, që në tje që ti është majtë të bimi që tha Dani, edhe këtë pjesë dhe me thonë ka qenë Kadrimi Nushi, Ahmed Dërguti i Ravecit, që kanë qenë të organizum në këtë pjesë, edhe të tjertë. Bo Kajtazi ka pas një autoritet edhe pse Rifat Krasni që ishte në atë kohë jurist, më thonë, kështë kërë studimet Zagreb, unë e respektoj me në apri Kajtazi se ka një kapitale patriotike edhe familjar, edhe a i ka qenë, më thonë, Kajtazi kryetar i ndëshes për rreth Travavecit, cilët kanë qenë të organizum, sidomos mbas luftës në Drenicë, që ndodhi një nërë shkurt, shqiptarët patriot u organizun në format ndryshme me ndeshen, me besin komtare të Merë Berishës, edhe ato organizime ishin shumë të fuqishme, kanë qenë, si në basë shënimeve, rrëth 30.000 antarë të ndeshes në kretë Kosovën. Kanë qenë të organizum, po nuk kanë pas mundësi përpanda një fuqit madhe ushtarake një shtetë të fuqishëm, si që ka qenë Britania. Britanik t'i kanë premtu, por në kanë ndryshu rrëthanat e botës, edhe ne kemi metë në kufjet të Jugoslavijës djetër, kështu që shqiptarë nuk jenë pajtu në atë ku, as kur, me metë në ta kufje, dhe kanë ba organizime politike, ushtarake, në ndërë ato është edhe ndesheja, ku ka qenë pjesë masë dhe Kajtas Ramadani. Zëti Goshe, cilat kanë qenë angazhimet në ndeshej të Kajtas Ramadanit konkretisht, edhe cilat kanë qenë lidhe me këtu personalitetet që e përmeni dhe Zëti Disku, që ndesheja ka qenë një grupacion bukurimad, por lidhe të cilat
i keni munduar, apo jeni munduar dhe më vënë, ti mbojni si njerës shumë të ofër, të bashkëpunduar shumë të ofër, të këta zë Ramadanit, jo si familje, të cilët keni mbojt kujnë të okte. Unë po flasë me familje Halim Spahiut, kanë vazhdu krejtë kohën, me familje Rifat Kaboshit, me Zënel Kaboshit, kemi pasë kontakte familjare me ta. Kemi pasë kontakte me familjen e Shejt, Shejt Medinit, babë edhe generata tjetër. Do tëtë me kadrimin e noshën, jemi kanë me shpije, edhe ka vazhdo dhe vazhdojnë gjithmonë, tradita përba. Regje Belanica, i Belanicës, a i ka qenë antar në kryesit qësaj partijë në atë kohë, kërë vrajla Zagushin Tiran, aty ka qëllu edhe Regje Belanica bashkë me kajtazë kanë qëllu në Tiran, ku ka ndodhë rasti. Nuk po du me përjashtu kur gjithë se krejt këtë punë, bile kajtazë Ramadani e ka pasë në ofken Leka. Leka si komandant i forësat të regionit të prezidit e travesit. Komandant Leka i kanë tonë atë kohë, në të është që ja kom një për flasë. Të është cenin është e dinë ma mjë në borime arhivore, sandwich, për flasë që ja kom një për i të parëve të mirë për i plezve. O konë dhe primtari madhë, i patër jeku një idealet e veta. Derin dheke, kajtaz Ramadani, o konë një që s'ka pranu kur farë diskutimi, për të seki një rast Latifi, djali tina, kish marë informacione si është situata kritike për babën Kajtaz. Edhe i thëtë, babë thëtë, a mujnë me hi me folë me ty në thëmë. A ditë ka qenë ditë pushimi. Thëtë, po marë hajde, jenë babë i thëtë, qështu është muna. Thëtë, tani shka po dëmë, thëmë rëbje me këtë punë. Thëtë, ka posë raste që ka ndalë për Greqi figurat një uftëne, si marën bajraktari e disa tjirë, edhe ka ndalë jashtë. Thëtë, qërë, thëtë, unë, thëtë, nuk moj me dalë jashtë. Në kemi qenë në atë ko familje madhe, dikun 40 antarët familjes një. Kemë bia, kemë miqë, kemë misi për tana anëve reja e njipa e mesa, do të thëtë krejt që ata nuk përshkakt që aty në maltretime të familjes, edhe të mrençme, po edhe të misis, kajta Ramadani s'ka pranu më të rjekë për i punës vetë që e ka bo. Une, thamë figurë ma e madhe, edhe nështë asën për elaboroj sa duhet, përshkakt emocione e përshkakt të personalitet gjyshit tim, pse e një një përgjësit madhe si një pëjtina, e një një përgjësit madhe, po dhe pintaria tina është shumë e madhe. Këtu këmë doktët e cilat i këni mbojt me këtu familjet e cilat i përmendin, edhe përmes bashkëve përmëtarëve të tyre, cilat janë ato kujtimet të cilat ju kënë treguar juve, rëfimet, nëngjarjet, të cilat janë në interes të shikusit tonë. Rëfimet e... Të cilat jënë qëmura. Familjet bashkë veprimtarve të Kajtaz Ramadanit, profesori nderum ekonomisti të borri i Qikës Halim Spahir. Bashota, po? Po, Nori Bashota. Nori Bashota ka ardhen kër është vu em një shkollës fillore Kajtaz Ramadanit, edhe i ka marrë pjesë. Dhe të të raportet të urna familjare kanë qenë gjithmonë. Me Tahir Dedën, familjës Tahir Dedën, Zyladin Deda ka qenë mjek i syve në Prishtinë atë kohë. Kur që ndërprej kontaktet me familje Dedajve. Dhe të të me këta të Rifat Kabash, me Zenin Kabash, Recep Kabash, o kanë mjek Zenelin në Prishtinë, këmi pasë raportet, familjarët mire. Edhe gjithmonë jenë rrua të raporte, jenë kultivu, sidomos për ceki edhe njëherë Mustaf Gashi të ashtë një njërë. O, profesori. Ka hecë në këtë punë pa nalë. Zëtë i desku. Pak me emocione. Ndëshoja pastaj ka qenë cak i sulmit. Po. Deri se në eliminimin e shumë krerve të kësaj. Ndëshoja dhe kur fillon
eliminimi shumë krerve ndër augtët në të papare ka qenë edhe burgusja shumë për përmëtarve kryrë me këtë asë Ramadanin. Kur ka ndodhur kjo? Edhe cilët kanë qenë njerëzit e cilët i kërë burgusër? Po, tash bisedu më maherët pas luftës në Drenic, më thonë një janar shkurt, gjatë mujtë e mars, pril, maj, qërshor, fillojnë arrestimet në krejtë Kosovën për njerëz patriot edhe të kësaj levizjes e Nacional Demokratë Shqiptare. Ka qenë kjo pjesa e Dugazinit, në pjesë të rrafshit Kosovës ka qenë Gjon Sereci, Ajat Luguri, mandej në Shkup ka qenë Ali Morana, në Prizren ka qenë grupi shumë i fuqishëm i Alim Spahiot. Edhe në të grupë, në thane, janë arrestu edhe janë burgos 34 shqiptarë. Ndër këtë grupë kanë qenë edhe 9 femna shqiptare, të cilat kanë kontribu si dhe mas në Prizren, bashkëpunimin mes grupeve e individve. Unë kom pas rast me najtë me disa njerë që kanë qenë burgosën të asaj kohë, si dhe mas me Mulla Maliqin e Ljuznicës, e ka qenë edhe në Siqevni, ku me i tepi ka mësu në zansit edhe Shqip, më ndej për Ramazan shpesh, kom najtë edhe me Hasan Remen në Ravec, i cili ka qenë, në Prizren, i cili ka qenë i dënum, më ndej ka pas në libërari, ne nga nërmali a shkoj shumë edhe na i preferoj këtë libra, të fare me i ledzu. Në këtë grupë, dhe më thamë, janë dënum e vdekje 6 shqiptarë. Njeri ka qenë në Arratit, më thonë, është një sefedina me ti, ndërsat 5 tjertë janë dënu me vdekje, Halim Spahiu, më thonë, Kajtazë Ramadani, Tahir Deda, Rifat Krasnici i Mamushës, edhe Recep Abdullah Kabashi i Kabashi të Prizrenit. Këta prej, më thonë, dënimit për pushkatim, kanë shku në Prishtinë, janë përshkatuar, më thonë, me 16 shkurt 1946. Përshkatimi i ka ndodhë në Prishtinë. Edhe endë nuk ju dihet asë barë, asë sheja. Po, ka qenë interesant kjo për ju, se është prej 8 shkurtit, kur shtabë Jugoslavisë shpallë gjendje të jashtëzakonshme në Kosovë, më thonë administratë e dhonëshme ushtarake, deri në Prizren, kur vendosit dhonëshme Kosova me Serbin, me 10 korik, ka qenë, më thonë, të merë në Kosovë, edhe vrasje, pa gjyqje dhe me gjyqje dhe gjitha këto për me shu dëshiren e shqiptarve për bashkim me Shqipnin. Ka qenë dhunë të mërshme deri në vitet e 66, kur bjenë Rankovici dhe tani fillon një shkollim i shqiptarve, një ngritje pak ma djetë, ma ndaj demonstratat 68, 81 edhe deri në luftën e fundit. Po, këj grup ka qenë grupi maj malë i dënum, edhe me dënime, më thonë, kapitale me vdekje, me pushkatim. Më thonë, janë dënu edhe 25, më thonë, ndërta, ka 20 vjetë është dënu, janë dënu Kadri Minushi, i Damanekut, Gjemil Fluku i Prizrenit, Ahmed Dërguti i Ravecit, ndërsa 17 vjetë është dënu Mulla Maliqi Gashi i Ljuznicës, cili ka qenë koordinator Prizren Ravec Suarek. Janë dhe këto familje që e tha dhe Dani, janë me shajtë mirë këmëtare, edhe kanë majtë bashkëpunim, edhe pse këto familje më ndej kanë qenë pat drejtë. Do të kalion, pas taj në tem. Zëti Goshe, më falni, kësha posë dëshirë pak, a pra tonë që keni morë një rrimë më pas, sepse e përmenë dhe ju edhe Zëti Disko e përmenë, cili ka qenë qëndrimi i këtyre figurave gjatë burgimit, nëse nuk ka bëjë, jenë edhe diso transkripte të gjykimit të këtyre, cili ka qenë qëndrimi
i këtyre personalitetet në veçanti i kajtas Ramadanit në Gjergj? Unë thash edhe pak ma herët e ceka, në Prishtinë e ka quen Fadil Hoxha ta Fil Hoxhën, mi thonë kajtas tërheqë dhe që ati i grupi. Thët në unë nuk tërheqën se di punën temë për shka këmë ba. E për shka jëm burgosën e di punën temë. Nëse dënë në rastin e arrestimit, kajtazit kërë kanë arrestu, i kumë një për i plecëve tonë, e ka shëshnuan Sali Rosta i Cërëvikit, djali Rostrudi, deri në Ravec. Që të fjallë që i thash ma heret, për Latifi që ka folë me bavë vetë mingja jemë, dhe të djali kajtazit, ato i ceka pak ma heret. Tash arrestimi i ti në kur është bo në Ravec, a i në atë kohë ka qenë kryetar rrethi në Ravec. Babgjyshi. Në qatë kohë që kryetar rrethi ka shku në Ravec edhe ka ditë që ka me ndodhë me ta, po i patër jekon për vendime dhe veta, i patër jekon për vendime dhe veta, ko shkar atje, tre oficer sigurimit të Oznës, atëherë Ozna i kanë thonë, tre oficer të e prit në korida. Thot, kajtas, thot, nëse ki dishka për nëryshe na jemë, jemi arbe të arrestohë. Thot, veç me mi falë 10 minuta, kishtë thonë, ba kajtas në atë ko, se une kam një punë zyre, me dërzu detyren, edhe të një kryni e detyren e juj. Hinë zyre, ato vula që i ka pas i dërzën. Aty në zyren, në Ravec i dërzën vojt, dokumentacion shka ka pas, edhe del për i herë arrestojnë drejt për prizren e kanë qënë. Pabgjysh në kanë qënë prizren, edhe prej aty i kanë ejtë dikon do këtë rrët 3-4 mujë në prizren kanë ejtë. Halim Spahije që i grupi tonë kanë ejtë aty të Burgosën, kanë shku me vizitu familjarë tonë, po flasë për i babës e agjallarve tonë, tanë kanë shku në vizita, së vizitat jenë të ju me atë rëzët. Po, absolutisht, vendimi i gjyshit të konë i patërhjekon. Jenë më nuhë familjarë, di shkadin me thonë, si do mësë, Latifi, baci ka thonë, baci jo babë, po baci ka thonë, a ka mundësia, dhe ndishka me forta, biro, unë i kam punë të minja, ju vazhda le jetën e ju. Po, ashtë një rast tjetër, kur shkon edhe Rifat Berisha, më thone, në burgë prizren, para se me do në gjyës, edhe aj i preferon për me izbut qëndrimet, për me shpetu prej pushkatimit, edhe së franon. Ka qeni vendosën. Ka qeni vendosën me dha jetën, me u fliju për atë dhe. Me 6 mëjtë shkurt, 1926, bërën të ekzekutimi në tokë boshë që në kësët e asaj dite nuk dihet ende për fatin as të eshtra të kajtas Ramadanit. So ka qenë kjo edhe mshme për te i vdekes, da thejmi, për fatin që edhe eshtrat edhe trupe i tyre nuk është ditër së dhe kësaj dite. Kër është te imro ekzekutimi i gjyshit tonë, edhe i grupit të nesin se familjarë nuk kanë leju atëherë sigurimi shtetit, nuk kanë leju asë me hapë të pame, me qetë pame. Kanë deshtë me qenë, me njerë ka reagu shtetit. Ska të pame për këtë figuratit. Nuk ka të pame. E ka ndërprejt pamen, mësi e ka në hapë pamen, e ka ndërprejt. E do tëtë si familje mi konë, dherin vitet e 68, jemi ka familje për cilën, për shtetit, unë e po flasë një rast për vetin, po më vjerë shumë keqë, adin, në prizren si fmi një registru në shkollë, muzikës atëherë, më thiri drejtori në Gjellë Berisha në zyre. Pa gashta, hajde në zyre të onë. Kur të i ka hajtë në zyrët e unë e konë sikon me shkun para posh këve ditë parë në i oficerit në anë, ta qërë të karakteristikat për ty e në është shumë të qia. Të konë pranu me një qëllim si je një shpijës minje, një djali shpijës minje. Tash, pejte e do punë edhe si e ljetë minjër. E në Gjellë Berisha, kur se arrej që të rasi ma ka thonë, si e minë kjo asë parë shkollët mesme. Me këto, është për cilë
historia e familjes tonë për çdo pozite, edhe si fëmi, po edhe po filloj tash prej migjës tem Latifit, që është detyru më u internu me ikin në Kroaci ka jetu, edhe sot borri tina gjindët në Kroaci. Për vërt veni ku është përshkatu babgjyshin me grupin, as që ka godzo kush me reagu, as me kërku dishka. Deri dikur ma vonë qenë qelë sen. Po aty as se ka ditë kërkush, unë e kum një për i babës, një ma gjëpë që i ka ekzekutu qëtë grupë, pas ka thonë qëre, që të këpuc, po të japë ty, orën që ma në shpi, se kom shenjë temen. Thot edhe ti e që të po këpuc do më të falë ty që përban që të vepër, përban që të vepër edhe kalëzat e shpia që u përshkatu nga grupi. Dhe të të përshkatu më si grupë, si shenjë me që prej me orën që mëna, orën e gjepit që mëna të shpia dhe kalëzat e që kjo punë u kërpi. Me këta po do më thonë si familje kemi pas për repetit derit, të pas keshme si familje. Me konfiskim pasoni se me gjitha metoda që i ka përdur për shtetja të hershëm si familje, po fatë bashkësisht shkollimin si familje, ta shodin është ta jashtë kësaj, shkollimin si familje, se ka nalë familja jo në kur. Po flasë, Latifi atëherë në kohën e vetë e ka kry fakultetin juridik në Zagreb. Muharrem Tafili i thëjnë mësu si rasa, me gjashtë mësu me shkru në për të iru gjanë manë, kam rinë Shkup me kry fakultetin gjumë dhe letërsi Shqipe, në Shkup e ka kry, edhe gjatë krejtë kohës që ka jetu, muharremi atje o konë drejtori shkollë. Si do mas mas mramin Hasan Beg, edhe që aty ka jetu muharrem Tafili, muharrem Gashi, po flasë rënë tani, Mehmetin i kanë përjashtu, Mehmetin tërnë, djallën e Sadri Ramadan, dhe lajtë ka i talët, e kanë përjashtu Osman, Sherifin e Muharrem e Isë tonë, të lërgun për i punës, si punëtor të arsimit jenë lërgun. Po më ndoj, kjo grupi arsimit, masa ne, Ismajt Gashi ka pasë për i peti si drejtori shkullës në Kjevë gjimnazit, qashtu Riza Gashi, që është krejtë familja ju në konë? Jupë në Shqipëni që ka qenë? Jupi ka në Shqipëni ka jetu dhe ka vepru, ka rritë me kry fakultetin, edhe pa magjistruj dokumentacioni ka hu, ajo krimtaria tina, për me magjistru si magjist e historisë, i ja kanë marë dokumentacionin, ka hi me ble një gazetë që shone e kam dhe gjo, ka hi me ble gazetën në kioskë dhe ja ka vjetë dikur dokumentacionin që atë kohë atër. Dhe thot, ka rrit i Jup Gashi me arë dirit e magistratora në Tiranë, me punë. Si familje, po flasë prejtë parve, thash Muharremi Eren, ju ka kushtu arsimin. Ndollëm pak pas vitit 1926, deri sa kur është bërë pak hapja, vëmëtej, si familje, cilat kanë qenë përjetimet e juja si familje, si pasasht të kajtas Ramadanit, cilat kanë qenë jeta e pasashtve të kajtas Ramadanit në ndik, apo në lupën e pështusit atë hershëm të është sistemit komunist i Shqoslav. So këni qenë të përndjekur edhe qëfar jetë është bërë në familjën e jujtë? Une, zotë një gazetarë asim, une i ceka disa për i këtyne. Qyshe ceka? E ceka tëj Latifit është dashtë pa tjetër me unë lërgu. Muharremi, Isa, Sherifi, Mehmeti, tanë të lërgu për i punë, edhe të lërgu në Macedoni, këta tre vlazen. Muharremi, Sherifi edhe Isa, do të tëtë s'kanë pas ven me punon në Kjevë ose në rëthin tonë këtu, ku dë, jenë detyru me gjithë punë dikun tjetër. Osmani ka nejtën, Osman Gashi ka nejtë dikun ndukët 4-5 gjitha pa shumë pa punë. Osman Gashi, Mehmet Gashi qështu, ka nejtë 4-5 gjitha pa punë. Pse, po shteti ka përcjellë gjithë levizje të orën. Këtu i fillu prej, prej familjes në ngusht, prej babës tem, kajtë këtina Latifit, e renë familje jo në konë përcjellë.
So keni mundur me ru krenarin e babgjyshit, ju si familje, so keni mundur të diskutonin në rrethe familjare, të themi, se në aspektin zyrtar as nuk diskutohet, dhe so keni mundur me jetu me krenarin e këtë dramatonit si familje, me mbart atë peshën që ju ka dhonë si familje. Unë e thash edhe ma herët. Gjatë këtyre viteve. Gjatë këtyre viteve, si familje, e kemi një vetën shumë krenarë me veprën e Kajtas Ramadaj. Me veprën e tina, me punën e tina. Po, çdo hap është dorë si familje, me pas kujdesin ku pe qëtë të i kamën, se lemo, levizje tjera, si me vepru shka me bo. Po, cek i një rast e, kur dishtë Regjaslani, do të djali i vlav, djali i migjës Kajtas Ramadan, ka nejtë e pamje, dikon tre muaj ka zgjatë e pamje regjës. Po atër fillon masa vëq, u tërhoj 74 në dek regjë. Do të të masrami Frankovicit, për neve ka fillon një etap tjetër e jetës si familje. Masrami Frankovicit 68, na? 66 ka fillu një jetë krejt tjetër për familjen tënë, si në shkollim, si një jetë, si në punë, të gjithë pasonin që e kanë konfisku shtetit, në atë ku, ende hala i kemë pronat që ne i ka këthy shtetit. Pse së ne i ka këthy? Pse dokumentacioni egziston qashtu. Edhe kemë plët pasonin tënë që ne i ka marrë shtetit. Zëti Disko, po? E përmendi Zëti Goshi, elaboraj dy ngjarje shumë të rëndësishme. E para që edhe ju e bisedu më bashkarisht, e para që mos negocimi edhe kur është pytje falti jetës me jetë, vetëm e vetëm që të mbrun idealet e ti, nga Kajtas Ramadani, dhe akti i flihimi duke vrar, po prapë se prapë duke ofruar një shërbim si shenjë, që këtu jë mbra, këtu pucë mërë edhe dërgaj si shenjë, a të regojnë kjo që një personalitet i rallë komtarë, të rallë janë figurat të cilat, si kurse Kajtas Ramadanin të kenë këtë qëndrim dinitës. Po, është vërtet të rallë janë, po ndërta është edhe Kajtas Ramadani me një bindje patriotike shumë të fuqishme dhe me një vendosmërit e patundur, me vedijet plot, me qëllim caktum, është liu për adhaj. Po qëka është interesant tu të kalujem të gjyqi se me të në pa e thonë. Dë gjithë hetust, prokurort, gjyqtarët kanë qenë shqiptarë në gjyqin e grupit Ali Spaj. Prokurorë kanë qenë Ali Shukria, kryetarë gjyqi ka qenë Evzi Sulejmani, mande gjyqtarë tjerë, Kol Berish, Kol Shiroka, mande Qemil Brovina, Qapodit, do tjerë, po të gjithë edhe tusë edhe gjyqtarë edhe kanë qenë shqiptarë. Kjo është ajo e keqja e asaj kohë që kam betash dokument, aja pjesë e adhemshme se shqiptarje e dënën shqiptarin për vetëmtari patriotike. Për nëryshe, këta si familje Keva kanë qëndru shumë mirë, se kanë qenë familje madhe, kanë qenë unik, kanë dimunja në tjetërin, edhe pse jenë shpërnda me dhunë në Shkupë, Macedoninë, andej në të teritoret, Shqipëri, prapë e kanë mbajt një një tjetërin, po edhe miqësia ju kanë dimun, po këta kanë qenë si familje patriotike shumë të lidhur me zvetë dhe të lidhur me atë dheun. Nuk janë ndërzu kur, janë ngrit në pikpamit shkollimit shumë, edhe e kanë dashtë dhe kanë punu për atë dhe gjithë gjenerat. Kemi qenë me vitet e 70-a, këtu mësus në Ostrozuk, më lishio me Danin bashke, kemi kontribu në atë kohë në qështërit ndryshme. Po, prej saj familje, ka personalitet dhe gjeneratës ma vonë, është profesori Mustaf Gashi, që është i ndjerë,
mande janë personaliteti tjetër që është i vlerësuar më i çmuar shumë Suleiman Gashi, është i familjes tyne që ka raportuar prej Washingtonit, New Yorkut, mande vllajë e tij Selahedini që ai është i ndjerë, ai ka shkruar në gjuhën gjermane libra. Unë kam pas rast me bashkëpunu me Demush Gashin, familjes tyne, vitet 90-a, 91, 92, kër e kem pas shtabet e mbrojtjes të komunës Malisheves, atëhere me Anton Kullin, Hezera e Zirin, më thonë, gjdo periu, gjdo gjenerat këta kanë dhënë, kanë dhënë njerëz, kanë dhënë, qka kanë pas për atë dhe dhe për lirije, për bashkim me Shqiprin, si familje, ju kemi bërgj në e gjithë. Andaj është rasti e shumë kullave që po ndërtohen në Kosovë. Kulla Ramada Shabanit ka qenë kull me nam të madhë për pajtime, për kuvendet ndryshme. Edhe ende nuk është marrë nisma prej komunës të Malisheves, prej drejtërisë të kulturës, sepse këto kulla e ndërtohen Ministria Kulturës. Bugjeti nuk është i komunës, se bugjeti i komunës të Malisheves e dim që është i varfër. Por Ministria e Republikës Kosovës e merë për sipër. Kështu që po jemi falenderuës gjithë që është respektu edhe është ndëru Kajtas Ramadani me emrin e shkollës, nuk e shkollës fillore që e ka emrin. Më thonë është kujdes Komuna Malisheves në ato vitet pas luftës, edhe tash në nxënësit e din biografinë e emrit shkollës tyre, e majnë për vjetorin, thonë edhe kjo nuk harrohet, më thonë është një, mi po duhet ma shumë këtyne figurave patriotike që kanë dhonë gjithë shka për bashkim këmëtar, edhe ne të mbajmë në zemrën kujtes tonë dhe të bajmë manifestimet ndryshme, të shkrujmë monografi për ta, të bajmë ndër një dokumentar, edhe mune jam shumë falenderos emisionit tjuj, televizionit tjuj që keni një kujdes dhe një mirësi për këto figura të lapushës dhe gjithë shqiptarëve në përgjithësi. Zëti Gloshi, për fund kisha pos dëshirë të dim, sa është zbardhur veprimtaria dhjetore Kajtas Ramadanit, sa është shkruar për këtë personalitet, dhe aja kemi bën arkatin, të them gjuhën popullore, kësaj figure kombëtare ne si shoqëri, që deri në vitet e 90-ta dihet ka qenë sistemi. Nga vitet e 90-ta deri më tani të drejtën e të shkruarit edhe nxjerrjen e fakteve dhe dokumenta veprimtarisë në dritë e kemi pasur. A është bërë mjaftueshëm apo mbetet për të bërë në të ardhmen? Unë Ceko Ceni, punë me emrit shkollës. Ne mos i kemi shumë eshnat e babgjyshit me i silë, me i varos në kjevë, e kom një një letësi shpirt në ore, si ne pjetina, kur ja kanë gjitë emin shkollës, e kemi maru qatë bustin për... Po, bustin e skulptori Aziz Islami në duke Aziz Islami ka punu bustin, i përnxan. Edhe e kemi, është majtë që ajo ora letrarë është majtë në kjevë, edhe tana që ato familjet burgosme që jenë kanë të ekzekutohen, kanë marrë pjesë në qatë ceremoni të emnit, po mu punu në ashtë të sërdasht mu punu. Pse sërdpunu? Bele rruga, kje Malisheva, ka një propozim janë gjitë, ose Ramadan Shabani, ose Kajtas Ramadani, nuk ke mundësje, nuk e di për shka që si jëmë kanë dhe këto, po mu më duke që ta njerë që e japin jetën, e ekzekutohen me gjyqe, me sene, është dashtë di shka për ta mu më dha ma shumë. Në është ta, unë si pasarësi i asaj familje, në është ta s'po flasë sa, adin, në është ta është e ranë kje për mu, po në një përgjithsi që edhe Komuna Malisheves, po edhe klinës që kanë vepru familja jonë, në arsimin në gjitha lamit, kanë vepru në teritorin e Malisheves dhe të klinës, është darë dishka pak ma shumë e dhonë për këtu figurën, është ta se di.
është shkruar, është botuar ndonjë libër për ju? E kem program e botu, është para përfundimit libri për Ramadan Shaban. Mes jem prag të botimit, përfundimit libri, e tani do ta filloj më një herë për këtë Ramadan librin e ashëm tjetër. Zoti Goshi, faleminderit që ishe pjesë e misionit tonë. Faleminderit për juve, për ftesën mas parë herë, për televizionin e juaj, për respektin që ju bëni figura të mëdha historike. Faleminderit për gjitha që morën pjesë bashkë me cilin këtë misionin. Po, edhe një njoftim sigurisht e keni dhënë që është formuar dje shoqata e Leadri Historiane Dega Malishe, edhe ne do të bëjmë përpjekje që në të ardhmen të ndriçojmë këto figura historike kombëtare Llapusha dhe Gjergj. Faleminderit. Faleminderit zotit Desk. Faleminderit ju. Shokës nderuar, faleminderit edhe nga ju që ishi pjesë e emisionit tonë. Ishim me Ramadan Goshin, nep i Katas Ramadanit dhe bashkëpunëtorët tonë Cen Desku, ku folëm për figurën e personalitetit kombëtar Katas Ramadanit. Mirëmbëjtje, shihemi në emisionin e radhës.